Të nderuar shikues, mirëmbrëma po ndiqni edicionin e lajmeve të televizionit Bujanoci me mua Lumturi Ametin. Fillimisht ju ftoj të ndjekim titujt kryesor. Mbahet mbledhje shtabit për situatë jashtëzakonshme. Ministria e Ekonomisë hap konkurs për biznese. Me rekomandimin e qeverisë së Serbisë, shtabi komunal i emergjencave sot vendosi të zgjas pushimin për nxënësit e shkollave të mesme dhe fillore edhe në komunën e Bujanocit deri në javën tjetër. Me rekomandimin e qeverisë së Serbisë, shtabi komunal i emergjencave sot vendosi të zgjas pushimin për nxënësit e shkollave të mesme dhe fillore edhe në komunën e Bujanocit deri në javën tjetër. Vendimi u mor në bazë të mendimit të drejtoreshës së qendrës shëndetësore në Bujanoc, Lela Jovanović, e cila theksoi se përkundër faktit se nuk ka raste të regjistruara të influencës klasike, në komunën e Bujanocit ajo është në pajtim me rekomandimin e qeverisë së Serbisë. Është gjithashtu e dukshme që numri i pacientëve me simptoma të ngjashme me gripin po zvoglohet, por trajnimi paraprak duhet të shtyhet, tha Jovanović. Mendim të ngjashëm dha dhe dritor Recepi nga drejtorati për arsim në komunën e Bujanocit, kështu që stafi ka miratuar një konkluzion që parashikon vazhdimin e vitit shkollor më 25 shkurt. Ministria e Ekonomisë ka shpallë triftesa publike në bazë të së cilave do të vijë në dispozicion të paktën 1.7 miliard dinar mjete të pakthyeshme për ndërmarrjet e vogla dhe të mesme si dhe supermarketit. Ministria e Ekonomisë ka shpallë triftesa publike në bazë të së cilave do të vijë në dispozicion të paktën 1.7 miliard dinar mjete të pakthyeshme për ndërmarrjet e vogla dhe të mesme. Grantet janë siguruar përmes tre programeve mbështetëse për projektet e zhvillimit për fillestarët në biznes dhe prokurimin e pajisjeve. Ekzistojnë përfitime të veçanta për komunat e pazhvilluara. Ne kemi rrëzuar normat e interesit për të tre programet dhe kemi bërë mundësinë që qeverisjet lokale të jenë në grupin më të ulët sipas nivelit të zhvillimit. Në ato komuna për të gjithë biznesmenët që fillojnë biznesin e tyre ose kanë biznesin e tyre e që pjesa e granteve që ne përcaktojnë është e lartë se njësi tjera të veqeverisjes lokale, thot sekretari shtetror Stefanović. Me qëllim të sigurimit të pajisjeve të reja në vitin 2019, Ministria Ekonomisë siguroi 1 miliard dinar të granteve. Ky program do të zbatohet mendimin e bankave dhe kompanive të leasingut që do të finansoj 70% të investimeve. 25% e pajisjeve, 500 milion dinar të granteve janë identifikuar për programet e zhvillimit. Programi është një kombinim i një granti që përbën deri në 20% të investimit dhe 80% e mbetur është një kredi e favorshme nga fondi i zhvillimit. Për fillestarët e biznesit dhe kompanit në fazën fillestare të zhvillimit, Ministria Ekonomisë jep 200 milion dinar të granteve. 30% e investimeve është një grant, 70% e mbetur e investimit është një huan nga fondi i zhvillimit. Thirrja është e hapur në programin e nisjes ose fillimit për një program lidhur me prokurimin e pajisjeve. Një thirrje publike do të shpallet kur bankat e njohura ose kompanitë leasingut që do të jenë partner. Në ambientet e shkollës së mesme Sezaj Suroj në Bujanoc gjatë ditës së premte nga drejtoria kësaj shkolle është organizuar mbledhje komemorative me rastin e vdekjes së Bejtulla Daliut, veteran i arsimit, njëherit sekretar shumë vjeçar në këtë shkollë. Në ambientet e shkollës së mesme Sezaj Suroj në Bujanoc gjatë ditës së premte nga drejtoria kësaj shkolle është organizuar mbledhje komemorative me rastin e vdekjes së Bejtulla Daliut, veteran i arsimit, njëherit sekretar shumë vjeçar në këtë shkollë. Me këtë rast drejtori Zeini Fejzullau, edhe pse i emocionuar, ai para të pranishmëve shpalosi një pjesë të punës së shenjtë të cilën e kishte kryer me nder dhe dinjitet Bejtulla Daliu. Do të na mungoj shumë gjatë, përfundoi fjalimin e tij Zeini Fejzullau. Unë fillim po i them disa fjalë rasti, edhe pse jam i emocionuar. Sekretari i shkollës Bejtulla Daliu punoi në objektet e shkollës tonë hiç më pak se
40 vite. Kjo është një periudhë mjaft e gjatë, lirisht mund të them është një jetë e tërë, të cilën ja kushtoi brezave të rinj, nxënësve, personelit arsimor, punëtorëve të shkollës. Ne e njohim si një punëtor të zellshëm, një punëtor të qetë, një punëtor i cili nuk ka ditë asnjëherë të nervozohet në punën e tij, një punëtor i cili me mundësitë e veta që i ka pas, ka pasur dëshirë pra që t'i dalë në ndihmë të gjithë atyre të cilët kanë pas nevojë për ndihmën e tij. Vdekja është një proces natyror për cilin gjithsesi duhet të pajtohemi të gjithë. Shkoi pra në një qast kur me të vërtet më tepër i vynte familjes, mirë po familja duhet të mburret me te, sepse kishte një prind, kishte një familjar, i cili tër jetën pra punoi për të mirën e qytetarve të këti vendi. Më pas, zëvendësdrejtori Mohamed Jashari kishte përgatit një material kushtuar jetës dhe veprës të të ndjerit Daliu, të cilin dhe lexoi para të pranishmëve. Unë titullova një postmortem për Agën Betulla me titullin sekretari i shkollës tonë Betulla Daliu. Të jetosh në zemrat atyre që la pas do të thotë të mos vdesë shkurë. Kjo është të tëra ajo që e kultivoje si familjar, punëtor e mik i shumë gjeneratave të cilët i urzove, ndihmove, këshilove, me fjallor dhe me sjeli e urtat. Jeta i jote njerëzore, dhe pse shkurtër, ka siguruar bjetesën e personit tënë. Por, në këtë kuptim, nuk mund të harrosh, por gjërat që jetojnë duhet të vdesin, thonë filozofët. Ti sekretari shkollës tonë, Zotri Betulla, se askush tjetër kuptove lirë dhe shijove atë, pa dëmtuar tjetërin. Edhe pse trupi jot ka vdekur, karakteri, arsye dhe kujtimi jot vazhdojnë. Fjalë rasti mori edhe veterani arsimit Shaban Gjeladini, ndërsa të pranishmit nga familjarët i falemderoi Faruk Daliu, djali i të ndjerit Betulla Daliu. Të ndjerin Betulla e kam pasë dzënës. E kam pasë në mësën klasën e tëtë. Vitë shkolluar 57-58. Mund të them se ka qenë nxënës i zellshëm, i mirë, i kujdesshëm, shok i mirë me shok tjerë, probleme nuk ka bërë, në të gjitha kam su mirë. Në mërë familjes, që përndaraj për respektin për organizimin e kësaj mbledhje, dhe duhet të shprej për një oje, pra që keni respektuar veprën e ti. Si që dinit të gjithë, e ka dash këtë shkollë shumë, ka jetu me shkollën, edhe jashtë rarit punës, e ka dash të arsimin, dhe gjithë më fjallët e ti kanë qenë lidhra me arsimin shqipë. Gjitha këto që i kemi arritur në arsim, dhe vetë me arsim mund të shkojnë për para. Faleminderit. Betulla Daliu i lindur në vitin 1924, shkollën fillore kishte kryer në fshatin Tërnoc, aty ku edhe kishte lindur, ndërsa të mesmen në Bujanoc, ku më pas studimet e mëtejshme i kishte kryer në Universitetin Shtetror të Shkupit. I ndjeri Daliu i kishte kushtuar plot një jetë arsimit, ndërsa në moshën 75 vjeçare u përcoll për në banesën e fundit, ku pas vetës la 2 djem, 2 vajza, mbesa e nipër. Gjatë ditës së djeshme me rastin e 11 vjetorit të pavarësisë së Kosovës, qytetarë të shumtë kanë bërë homazhe te gvari i veprimtarit të çështjes kombëtare Jonuz Musliu. Pas homazheve është shpreh Shqipëri Musliu përmes një postimi në rrjetin e tij social Facebook. Gjithmonë, por sidomos në përvjetor, babi na fliste për përpjekjet e tija dhe të bashkëveprimtarve për të bërë Kosovën e pavarur dhe sovrane. 17 shkurti ishte dita më e lumtur e jetës së tij, por në të njëjtën ditë ai përjetonte një mërzi të madhe.
Si zakonisht parandarjes, juftoj që edhe njëherë të ndjekim bashkë titujt kryesor. Mbahet mbledhje shtabit për situatë jashtëzakonshme. Ministria e Ekonomisë hap konkurs për biznese. Të ndëruar shikuesi, ishte kjo të rrët çfarë kishim përgatitur për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj shumë për vëmendjen tuaj. Bashkë miru pafshim.